Përshëndetje fëmijë. Un jam Olta. Materialet tona mund t'i ndiqni edhe në kanalin e programit fluturues të fëmijëve në YouTube. Prandaj mos harroni ta klikoni butonin subscribe. Trendet e fundit. Ngjarje që ndryshuan historinë. Të gjitha në Telkos me vetëm 11.5 euro, si dhe internet me shpejtësinë e dritës. A e dini se si bëhet një kull me ujë? Kulla me ujë është një rezervuar i madh që amundëson furnizimin me ujë disa shtëpive. Ujë depozitohet në lartësi, ashtu që kur hapen robinetat, ujë lëviz poshtë dhe kështu fiton shpejtësinë e duhur për të arritur në përshtëpi. Si bëhet pastrimi ujë të përdorur? Ujë i përdorur kalon përmes gjypave për trajtimin e ujrave, ashtu që të pastrohet përpara se të dalë në natyrë. Rrjetat pastrojnë pjesën më të madhe të plerave, dhe pastaj uji shkon në një bazen, derisa mbetjet e fundit mbeten poshtë në dysheme. Si punon kamioni i plerave? Bledhësi i plerave e varë kazanin në shpinën e kamionit për grumbullimin e plerave. Kamioni e ngrej lart kazanin dhe pastaj e kthen përmbys që të zbrazë në përzierjen e mbeturinave. Disa kamion janë me dy ndarje, ashtu që të ndajnë mbeturinat. Si punon qendra për grumbullimin e mbeturinave? Qendra për grumbullimin e mbeturinave është vendi ku depozitohen plerat. Ato ndohen në kazan të ndryshëm, si plastika, qelqi, metalet e tjerë. Shumica mbeturinave riciklohen, kurse të tjera digjen. Shpresoj se ju ka pëlqyer kjo video, e për të tjera si kjo mos harroni e regjistroni në kanalin tonë në YouTube. Trendet e fundit. Ngjarje që ndryshuan historinë. Të gjitha në Telkos me vetëm 11.5 euro. Si dhe internet me shpejtësinë e dritës.